Këtu kemi një tekst përshkrues, ku jepet në mënyrë shumë të qartë portreti i Lazgush për Adecit, dhe ky përshkrim është bërë nga Ismail Kadare. Ismail Kadare, me një mjeshtëri, mund të themi me një dashuri dhe me një simpati të madhe që ai ushqente ndaj Lazgush për Adecit, bën një përshkrim qoftë të karakterit të tij, qoftë të pamjes fizike, pra të Lazgush për Adecit. Shtrohet pyetja: cilat janë veçoritë e tekstit përshkrues? Atëherë, të përshkruash do të thotë të nxjerrësh në pak karakteristikat e një personi, vendi, objekti, dukurie, në mënyrë që të krijojmë një imazh sa më të qartë dhe sa më të saktë pra tek marrësi. Përshkrimin ne e bëjmë në dy mënyra. Ne e bëjmë në mënyrë objektive dhe në mënyrë subjektive. Çfarë kuptojmë me përshkrim objektiv? Është ky lloj përshkrimi që ne e përdorim në tekstet shkencore, në enciklopedi, dokumente zyrtare, manuale shkencore, teknike e të tjera. Karakteristikat e këtij përshkrimi, pra përshkrimi objektiv, është se këtu përdoret një gjuhë formale e saktë teknike. Përdoren detaje të hollësishme për informacionet të dhëna dhe fjalori që përdoret është i sakt, është edhe i qartë. Pra, edhe njëherë, për shkrimin objektiv, ne e gjejmë, në sidomos edhe në tekstet mësimore, për shembull, edhe në lëndën e gjeografisë, për shembull, bëhet për shkrimi i Shqipërisë lidhje me klimen, koordinatat e saj gjeografike e të tjerë. Ndërsa me përshkrim subjektiv, kuptojmë një përshkrim ku foljet zakonisht përdoren në kohën e tashme ose në kohën e pakryer, përdoren para fjalë ndaj folje, veçanërisht mbi emra, përdoret një gjuhë figurative, e pasur me metafora, krahasime, similituda e të tjerë. Ky lloj përshkrimi përdoret në ditar, në letra personale, në tekste letrare dhe poetike. Ashtu si që ka bërë dhe Ismail Kadare, ku e ka përshkruar në mënyrë subjektive, por Adecin, përmendim dhe njëherë që jemi të tekstet jo letrare dhe sot ne kemi shqyrtuar tekstin përshkrues dhe tek tekstet e tjera jo letrare përfshihen teksti argumentues, teksti informues paraqitës, teksti ullëzues, ku ne kemi përmendur veçoritë dhe karakteristikat e këtyre teksteve. Duhet të themi që fjalët mbizotëruese në një tekst përshkrues janë pikërisht mbi emra. Kujtojmë që mbi emrat i kemi të nyshëm dhe të panyshëm, i ndajmë në mbi emra marrëdhënor dhe cilësor dhe përshtaten me emrin në numër, në gjini dhe në rast. Pra, përmendim dhe veçorit gramatikore të mbiemrave me që janë fjalët kyç për të bërë përshkrime, qoftë përshkrime në mënyrë subjektive, qoftë përshkrime në mënyrë objektive.